Vendimi i gjykatës apelit, ndryshe nga sa është komentuar deri më tani, në media, nuk ka dhënë vullën në thonjza askujt. Pra, nuk e ka marrë vullën palat tjetër, fraksioni tjetër, nuk është ky vendimi i apelit. Vendimi i apelit është një vendim i ndërmjetëm dhe nuk është një vendim i formës prerë. Por këto janë teknikalitete. Sotinuri, gjykata e apelit e ka kthyer për rishqyrtim në gjykatën e shkallës së parë. Çka do të thotë, të paktën nga ajo sa kuptohet, çka do të thotë se Partia Demokratike është në kushtet e dhjetorit 2021, pra 11 dhjetorit 2021, kur Zoti Berisha mbajti edhe kuvendin e thirrur prej ti, nga ku doli edhe statuti, të cilin Partia Demokratike më pas e depozitoi për njohje dhe për regjistrim në gjykatën e Tiranës. Në këto kushte, ajo çka unë dua t'ju pyes në fakt, është fakti se një nga dokumentacionet kryesore që kërkohet për regjistrimin e një partie politike është edhe vërtetimi se cila prej se kush rezulton kryetari Partisë Demokratike. Ju si e plotësuat këtë dokumentacion, pra këtë kërkesë të detyrueshme, me cilin dokument e keni arsyetuar? Atëherë, e riktheksoj edhe një herë që dje bashkë me kolegun tim kemi depozituar të gjithë dokumentacionet e kërkuar ligjar për regjistrimin e Partisë Demokratike të përfaqësuar nga profesor doktor Sali Berisha. Kryetari i Partisë Demokratike është profesor Sali Berisha dhe kjo nuk ka asnjë dyshim. Dokumentat janë të nënshkruar nga sekretari përgjithshëm zoti Flamur Noka dhe nga profesor doktor Sali Berisha si kryetari i partisë. Kështu që ne kemi depozituar aktin me të cilin është zgjedhur profesor doktor Sali Berisha si kryetari i Partisë Demokratike dhe të gjithë dokumentacionet. A justifikon ky akt njohjen e zotit Berisha edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve si të tillë, pra si kryetar të Partisë Demokratike, mos po i lini Komisioni Qendror të Zgjedhjeve më shumë përgjegjësi se ç'duhet zoti Nuri? Shikoni, për sa kohë vendimi i apelit nuk është i formës prerë, ngelet vendimi i shkallës parë. Vendimi i apelit është aktualisht i pezulluar. Ne jemi në pritje të zbardhjes vendimit dhe do të bëjmë rekurs. Për sa kohë ai vendim nuk është i formës prerë, vendimi i shkallës parë i gjyqtarit Agron Zhukri është ende në fuqi dhe ai vendim ka thënë se kryetari i Partisë Demokratike është Sali Berisha. Kështu që ne nuk shohim asnjë pengesë përse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të mos e regjistrojë Partinë Demokratike. Duhet të dini që ekziston një nen në kodin e procedurës civile, i cili përcakton se kur vendimet janë të formës prerë, ato janë të detyrueshme për të zbatuar nga palët, nga gjykata dhe nga të gjitha institucionet shtetërore. E thënë ndryshe, vendimi i apelit, duke mos qenë i formës prerë në rastin konkret, nuk është i detyrueshëm për zbatim. Ndaj, jemi tek vendimi i shkallës së parë.